Përshëndetje. Tema e mësimit për lëndë qytetari është çfarë janë burimet? Çfarë do të mësojmë gjatë kësaj ore mësimore? Të listojmë lloje biznesesh dhe sipërmarrjesh, të përshkruajmë burimet veçanërisht ato njerëzore dhe kapitale, të përkufizojmë pamjaftueshmërinë dhe koston oportune, të diskutojmë për teknologjinë si një burim kapital i kërkuar nga shumica e bizneseve. Fjalët kyç: burime natyrore, burime njerëzore, burime kapitale, kosto oportune, pamjaftueshmëri, teknologji. Radhën e kaluar ne morëm organizimin e biznesit dhe ju njohët mënyrat se si organizohet një biznes. Tregoni mënyrën se si rritet biznesin tuaj. Për shembull, për prodhimin e rilievit të qershive, petullave, byregve, kokoshkave duhen parat, një njëri afërm që është marrë me biznes, oborri dhe prodhimet e pemve, gjyshja dhe enët e saj, dyqani ku blen kavanoza, sheqer, miell. Pra varet nga biznesi, terreni ku do të hapesh biznesin. Pra këto quhen burime të llojeve të ndryshme, të cilat tregojnë shkëmbim të ideve në mënyrën e mbarbajtjes së një biznesi. Shpjegojnë konceptet kryesore të mësimit të sotëm. Që janë burimet natyrore? Burimet natyrore janë burime që njeriu i përfiton nga ambienti, si mineralet, uji i lumenjve, burimet ujore, lënda drusore nga pyjet e të tjerë. Burimet kapitale janë burimet materiale si makineri e pajisje, burime financiare ose kapitali financiar. Burimet njerëzore, që është dhe kapaciteti njerëzor, përbëhet nga fuqia e punëtorve ose potenciali intelektual. Pamjaftueshmëria ndodh nga mungesa që hasen nga të trija këto llojet e burimeve. Një kosto oportune është një përfitim i mundshëm nga i cili hiqet dorë kur zgjidhet një alternativë mbi një tjetër. Për shembull, kemi për të shpenzuar 100 lek, zgjedhim të blejmë një libër 100 lek apo të shkojmë në kinema me 100 lek. Teknologjia është burim kapital në dorë të njeriut. Atëre, pasi të kemi lexuar pjesën teorike në faqen 74, do plotësojmë faqen 75, të kuptojmë konceptet dhe idet kryesore të mësimit. Do të plotësoni çfarë janë burimet natyrore, burimet kapitale njerëzore, pamjaftueshmëria, kosto oportune dhe teknologjia. Të zhvillojmë aftësitë të menduarit, do të kërkoni ndihmën e prindërve. Për detyrë, do të komentoni fjalinë që një sipërmarrje, aktivitet, biznes të jetë i suksesshëm, duhet të mbështetet në ndërthurjen e burimeve natyrore, njerëzore dhe kapitale. Ju uroj gjithve punë të mbarë.